Delegacioni i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës u bëri sot thirrje partive politike shqiptare që të japin fund krizës politike aktuale në vend me qëllim që të vazhdojnë reformat e nevojshme jetike. Ky delegacion evropian që përbohej nga presidenti i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës Mevlut Çavuşoğlu dhe përfaqësues të 5 grupeve parlamentare evropiane u takuan për 2 ditë në Tiranë me drejtuesit më të lartë të institucioneve dhe partive shqiptare. The absence of parliamentary dialogue undermines the democratic functioning of the state's institutions. Delegacioni beson se mungesa e dialogut parlamentar shkatron mirë funksionimin demokratik të institucioneve shtetërore, tha zoti Çavuşoğlu në një konferencë shtypi para largimit nga Tirana. Në deklaratën e delegacionit evropian theksohet se si Partia Demokratike ashtu edhe Partia Socialiste opozitës e mirëpritën rezolutën 1709 të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës mbi funksionimin e institucioneve demokratike të Shqipërisë dhe në bazë të saj presidenti Topi thiri një tryezë të rrumbullakët me kryetarët e këtyre partive qysh nga 13 shkurti. The delegation pays tribute to the president and encourage him to continue his efforts. Delegacioni evropian ka besim tek presidenti Topi dhe e nxiti atë që të vazhdojë përpjekjet për të gjetur mirëkuptimin, tha zoti Çavuşoğlu. Sipas tij, zgjidhja e krizës duhet të gjendet bazuar në këto tre pika: krijimin e një komisioni hetimor parlamentar me shumicë dhe kryesim të opozitës socialiste. Ky komision hetimor do të përgatitë ndryshime ligjore në kodin zgjedhor në përputhje me rekomandimet e vëzhguesve ndërkombëtar të zgjedhjeve dhe rezolutës së Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ndërkohë edhe që opozitës gjithashtu do të sigurohet kryesimi i shumë komisioneve të tjera parlamentare. The delegation considers that this is sufficient to enable the opposition to permanently participate in the work of the parliament. It urged them to do so without further delay. Delegacioni vlerëson se kaq mjafton për të mundësuar një pjesëmarrje të përhershme të opozitës në veprimtarinë e parlamentit. Opozitës i bëhet thirrje që të shkojë në parlament pa vonesa të tjera, tha zoti Çavuşoğlu. Delegacioni i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës u takua në Tiranë me presidentin Bamir Topi, kryetarët e partive politike kryesore dhe më vonë të gjithë së bashku u mblodhën në zyrat e presidencës shqiptare. Kjo vizitë shpresoi shumë nga opinioni publik se do të nxiste një zgjidhje të shpejtë politike dhe të pranueshme për palët. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.